Jo telefon fëmijëve deri në 11 vjeç. Shefi i Samsung liston arsyet. Shefi në Britani i Samsung mobile ka thënë se nuk i ka dhënë vajzës së tij një smartphone derisa ajo mbushi 11 vjeç. Unë personalisht nuk do t'ja kisha dhënë më herët, por është një vendim prindëror se kur duhet t'i jepni fëmijës tuaj një telefon, tha James Kito. Ai tha se pavarësisht moshës kur njerëzit marrin telefona, është e rëndësishme të sigurohesh për sigurinë në internet, qoftë për fëmijën apo për familjarë të tjerë. Shefi i Samsung foli për rastin e vajzës së tij, pak ditë pasi kryeinspektorja e Ofsted tha se ishte habitur kur fëmijët e shkollave fillore kanë telefon inteligjent. Një studim i botuar këtë javë në mediat britanike tregoi se fëmijët deri në 9 vjeç janë ekspozuar ndaj pornografisë në internet. I njëti raport, Childese Monitor 2023, zbuloi se 8 fëmijëve 5 dhe 6 vjeç kanë telefonin e tyre dhe 8 kanë akses në telefonin e një antari të familjes ose të një shoku, ndërsa për fëmijët 7 dhe 8 vjeç, këto shifra janë 43 dhe 23 respektivisht. Muajin e kaluar, kryeinspektorja e Ofsted tha se ajo nuk ndiej rehat me fëmijët më të vegjël që kishin akses të pakufizuar në internet dhe tha se kishte një marrëveshje të madhe, që mund të bëhet për të kufizuar aksesin e fëmijëve në pornografi dhe përmbajtje për të rritur. Në fillim të kësaj jave, u publikua një sondazh nga Komisioneri i Fëmijëve për Anglinë që pyeti 16 deri në 21 vjeçar se kur pan për herë të parë pornografi. Gjetjet sugjeruan se në moshën 9 vjeç, 10 fëmijëve kishin parë pornografi dhe 27 kishin parë atë deri në moshën 11 vjeç. Deri në moshën 13 vjeçare, gjysma e tyre ishin ekspozuar ndaj tij. Gjetjet kanë qenë të lidhura me vetvlerësimin e ulët tek të rinj dhe pikpamjet e dëmshme për seksin dhe marrëdhëniet.